Unë me këshur fale. Po, i besojnë shumë. Alo? Alo, përshëndetje. Kush telefonon? Sabahati. Sabahati, që shje? Mirë, faleminderit. Ju a jeni mirë? Mirë për dokeni. Faleminderit. Edhe me maska dhe pa maska jeni shumë mira. Nëse do t'jemi pa maska. Mirë. Po, me siguri. Zonë, që shje, mirë? Mirë, faleminderit, mirë, mirë. Tregon. Edhe bash mirë se ju më konsultoni të mjeku e ku më pas një kontrol me analiza. Kështu më ka ndalë krejt mirë e jam pak ma disponu nëse ditë vetë tjetë. Mirë, shumë mirë. Një mirë, zonë. Faleminderit, faleminderit. Po tregom nga cilja nga këto besytni, te ju beson më shumë? Mi më thonë drejten, ja, gjitha egzistojnë, po ma shumë ju i besoj mësyshtit. Se më ka ndodhë, fëmijët e mi më ka ndodhë mësyshi, po. Am tregon pak diçka që t'kujtohet, sepse ndoshta edhe ka vite që ka ndodhë, ose tash. Po, ka vite, se fëmijët e vogjël i kum pas, ka vite që ka ndodhë, edhe është interesant se dy fëmijët e mi merr mësyshi më shumë, ka fëmijë që merr mësyshi më tepër, e ka fëmijë që nuk i merr mësyshi. A dhe s'marrin mësysh. Po. E dy fëmijë kum pasim kanë marr mësysh gjithmonë më shumë. Edhe mi kon rrugës tu i hec, i kum pas dveshën shumë bukur, mos si nona që i kshyej i rritë kujdeset për fëmijë, edhe jemi im dal me fëmijë, ma bëshin se kum pas dvogël. E ma bëshin këtë njëjt, pi vesh bukur, djemë bukur, dytë njësoj, a pidi, edhe veç që i ka këshyur, që ka herë ma bëshin të kanë rritë smit njëjt, si mi pas qelë me vo, bëshin e gare. Atëherë, si kum pas shpesh, a di? E masanene, që që mi konë rrugës të hecë, kur gjos ka pasë që i ka ndorë, veç kërë kum pa që dur të ju mushen me gjakë. Edhe nuk e disha ka erdha i gjak. Ja. Kjo është interesant u kon. Po, e frikshme se çaj person për shembull, pa marr parasysh gru, burr, kushdo që të jetë, vjen edhe i kshyr me sy, ndoshta ka ndodhur raste ku nipi virës tame. Thëshin njoni sy, merr mësysh dikujt në njoni jo. Edhe njoni ti kish pas ndodhur ashtu që ai kish pas marr synin e kam shël njonin sy, mi kshyr me cilin sy pe bën mësysh. Po. Edhe kërë ka po që me synin e majt, për merë mësysh gjanave, gjithë shka. Shka të sheke, të i ke vira e me, e kësh pas marë gjithponën e ka qëru synin vish më smirar, dikuj mësysh. Interesant, për vira së ta me këmë një këta. Po, Zoj, tregom, që ke bo pasaj kërë ke pas misë ashtu me gjak? Mos i ka pas lëndu, mos e ka qenë komplimenti nga ndonjë kalimtar raste, apo vetëm ka qenë nga shtëpia dhe pasaj kërë ke dojnë? Jo, ka qenë komplimenti i qasaj kalimtarit që mi pa vizmi, po edhe janë nisi me fore, ju dyqysh si kur gulshën, adhe që thojmë na për gulshën dyqysh me zemër, edhe... Kumi dit tash, nështë njeri nuk donë me qëllim me bo syshin, po sidomos të fëmijët. E ndodhin to, janë pjesë tjetës. Qka ke bo pasaj, të regon? Ma shumë të mësyshi, urna. Qka ke bo pasaj, kërja ke pa fëmijës duart me gjak? Po, me thonë drejten, nona e me, thëj ke silja pak kryp edhe që te në shpërret, se presë syni keqë. Po. Qështu më thëj ke nona, na tash përpare kemi ngu plakat, që në kanë thonë nona vjera, besa dhe kujshive plakat, e kështu unë e kuni ku me ngu për veti, edhe shetë më thëjshin bëjsha qështu për fëmijët e mesha, me bo tash na... Tash mitë gëzojnë shëndetë të plotë, janë mirë. Po, faleminderit Zotit, po. Kreti kam mirë, po, faleminderit Zotit, po. Faleminderit shumë, zonë, faleminderit për këtë eksperiencë. Edhe ju faleminderit, e faleni bukur edhe ju. Edhe te, faleminderit shumë. Mirë pafshim, mirë dëgjofshim. Okej, dy janë prej mësyshit. Dy janë prej mësyshit, me gjithatë, zonëa kërë tregoj këtë rastin, pak shokë, duart me qak një fëmije. Pas një plog, shumë interesant. Mirë, po, pres telefonat atjera, për këtë arsyshit.